Përshëndetje, vazhdojmë sot me një njësi tjetër, disa sqarime në lidhje me bashkësitë edhe veprimet me bashkësi. Çka janë bashkësitë? Bashkësitë janë një për shembull mbas kemi një klasë, mujmë të gjithë nxënësat e një klasës janë elementet të bashkësisë. Bashkësia mund më konë vetëm një element e bashkësi, një bashkësi tjetër mund më konë vetëm djemët e një klasës. Një bashkësi tjetër mund më konë vetëm ata cilët janë peshtu, bashkësia është një koncept themelor i matematikës përbët prej objekteve të njerëzve, do të thotë që kanë diçka të përbashkët. Për shembull, ne kemi marrë këtu një bashkësi, dy bashkësi A me B, këtu mund më konë të çfarë doshme, po i kena marrë na A edhe B. Po dojmë me trijon konceptet themelor të bashkësisë të cilat nxënësit do të më ditë, është unioni. Çka është union? Është e përbashkëta. Çka kanë të përbashkët A edhe B? Domthonë, union domthonë çka kanë e para dhe e dyta. Prerja është çka kanë të përbashkëta, diferenca është çka ka e para. Nëse i them A diferencë B, domthonë çka ka e para, A-ja nuk ka B-ja. Po dojmë me gjetë A union B. A union B e shumë gjithë. Këtu në mes i shënojmë ato elementet cilët janë si të e para si të dyshë. Dyshi është si të e para si të dyshë, e shënojmë këtë dyshë. Gjashtë edhe dhjetë. Njëshi, treshi edhe katërshi, 1, 3, 4. Kjo është bashkësia A, kjo është bashkësia B. Në bashkësinë B kemë dyshi, gjashtë, dyshi, gjashtë, nëntë, edhe 5 edhe 9. Tashtë, çka është unioni i dy bashkësive? Unioni i dy bashkësive është gjitha elementet. Nuk ka nevojë një element që përsëritet edhe te bashkësia A ose bashkësia 2 me shkruar dy herë, për atë arsye kena shkruar në zonën e përbashkët, kështu që bashkësia, po thojmë nëse kërkohet e detyrë A union B, është barazi bashkësia e elementeve, këtë elementet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. E shqeqojmë edhe një hera, kemë harru dishka, do më një këshyrëm 1, 2, 3, 4, 6, 10. 1, 2, 3, 4, 6, 10. Po. 2, 5, 6, 9, 10. 2, 5, 6, 9, 10. Do më thonë, unioni i bashkësive i përfshin gjitha elementet e bashkësisë A edhe bashkësisë B. Po dojmë me gjetë tash prerjen e bashkësive. A prerje B. A prerje B, do më thonë, ajo çka është e përbashkësinë A edhe përbashkësinë e B. Do më thonë, nëse jemi këtu, nëse kemi në këtë llogafikë, atë vetëm i këshyrëm elementet cilat janë të përbashkëta, pra elementet janë 2, 6 edhe 10, 2, 6 edhe 10, por nëse nuk është e paraqet në këtë formë, atëherë vetëm e shiqojmë. Nishi nuk është edhe në dytën, nuk mirët. Dyshi është tu, edhe në të parën e dytën e shënojmë. Treshi nuk mirët, katërshi nuk mirët, gjashtë mirët, 10 mirët. Edhe u kry. Do më thonë, e prerja, ajo shka është e përbashkëta. Tash i kem edhe qëtë konceptin e tjetë, kjo është diferenca, kur thojmë A diferencë B, do me thonë, elementet të cilat i ka bashkësia A e nuk i ka bashkësia B. Do me thonë, e këshyrëm, nishin e ka A-ja, nuk e ka B-ja, shënohet nishi. Do me thonë, muj me shënohet dhe këtu A diferencë B
Nishin e ka bashkësia A, nuk e ka dysh shënohet. Dyshin e ka e para e dyta nuk shënohet. Treshin e ka e para e dyta se ka shënohet. Katërshin e ka e para e dyta nuk e ka shënohet. Gjashtin e ka e para e dyta nuk shënohet, edhe 10 nuk shënohet, edhe u krypin. A diferencë B, do më thonë elementet të cilat i ka bashkësia A e nuk i ka bashkësia B. Edhe, pesgjojmë edhe këtë konceptin tash B, qka i ka B-ja, qka nuk i ka A-ja, shkojmë të kundërtën, e këshyrë. Dyshi është, nuk është, është e A-ja, është e B-ja, nuk shënohet. Pesshi, është e B-ja, nuk është e A-ja, shënohet, 5. Edhe gjashti, është e B-ja të A-ja, shënohet. 9, është e B-ja, nuk është e A-ja, shënohet, 9. Edhe, tasht, po kishë qenë detyrë për nxënës, të shënohet çka është prerja, çka është unioni, unioni është këtë bashkësia. Çka është prerja? Prerja, vetëm e rumbullakson që kjo është e përbashkët. Po do me gjithë që është A prerje B. Do më thonë, elementet që i ka A-ja, bashkësia A, e nuk i ka bashkësia B. Në anën tjetër, po do me shkru B prerje A, kjo është A prerje B, e nënvizon vetëm pjesën e B-s që nuk e ka A-ja. Do më thonë, e ka B-ja, e nuk e ka A-ja. Kjo është veprimet me bashkësi, union prerje dhe diferencë, ka mundësi në herën të tyra, tipën 3 lloje, për shembull tipët A, B, C. Atëherë me qëtë logjik ka mundësi mos zgjedh për shembull detyra kem që kjo po them bashkësia A, që kjo është bashkësia B, edhe që kjo është bashkësia C. Po dojmë po thojmë me llogarit, të llogaritët A prerje B, prerje C, çka është e përbashkët, mund mi herë me llogarit A prerje B, tani ato me llogarit prerje C, ose çka është e përbashkëta, është që kjo që i përfshin, që kjo pjesa është A prerje B prerje C. Tani, mund ka lloj, domthonë, njëherë në qoftë se ka, ka njëherë ka detyra pak ma shumë që domthonë llogaritët A prerje B, klapa, union, diferencë C, atëherë zgjedhën domthonë një mas një hap pas hapi. Pari kryet veprimi me këtu, tani me qatë bashkësi, ajo të krijohet si një bashkësi tjetër, që e bashkësi e kryen operacionin me bashkësinë tjetër. Kjo është pak a shumë veprimet me bashkësi, edhe prej orës sashme, prej njësi sashme, do të fillojmë përgatitje për testin e maturës, testet nga Ministria e Arsimit i kena zbrit, do të fillojmë, ka dalë, mi bu përgatitje, nuk është qëllimi i jonë mi zgjedh, mi detyrat edhe mi adhon të zgjeta, se ajo është, ka detyrat të zgjeta libra sa dush, e jonë është me mujt mi adhon logjikën qysh nxënësat, studentat, me mujt me zgjedh detyrat vetë ju, me fitu aftësi logjikuse që mënyrë detyrat që lajmërohen me mujt mi zgjedh vetë ju. Ju falenderoj për vëmendjen, shihemi në skarimet tjera.